tiga atyre në këtë moment dhe pësë është probleme. Unë e përmendoj kështu që për shembul e përmendëm barazi në gjinore. Ne vazhdimisht flasim për barazi edhe një farmyre jemi vetë knashur edhe kemi lejuar dhe vetë gratë deputete të partive që kanë qenë pjesë parlamentit janë vetë mjaftuar me kuotën 30%. Nuk kanë luftuar ma tepër. Qa ka mundur të bëjmë? Por ne kemi ligjin që thotë që barazia është 50-50. Ka për shumë subjekte politike si PSD, që veç kanë avancu në këtë aspekt edhe listën e kanë bërë 50-50. Sepse konsiderojnë që në një subjekt politik nuk mundet me pas barazi nëse ti një famnyre prej perspektives burave i e gjeneros edhe i len një 30% veç me hy në listë. Por nëse i dojnë me qenë barabartë, urdhra lista, një burë, një grua, një burë, një grua dhe formohet lista. Kjo është barazia. Në më thonë, këtu s'ka pas një gollë... Ka përshtype që kjo lista është vetëm gjysë ma e lojës, sepse zgjede kurbanë më pastaj... Jo, s'po flasë vetëm për listë, po flasë të më thonë si normë që vendosët. Si normë po lista me gjithatë është vetëm gjysë ma e lojës, sepse aty bëhen votime, pastaj komisionerët merën ma atë punë, dhe përseri gratë dalin në plan 2. Ne gjithmonë po themi, kushtrim, nëse dojmë për një me barazime pas, atëhere, na duhet me pas një farë trajtimi që për një mend, gjdo subjekt politik, gjdo organizim, gjdo institucion, duhet me siguru që jo minimum, po ta mam 50-50 me qenë përbërja, sepse ajo ta jep ty mundësin e barabart. E tani, kure ke mundësin e barabart me garu, atëhere duhet me garu vlera. Kur është fjalla për gratë, gjithmonë